Shumë prej tyre shpesh janë vlerësuar nga shkollat e tyre. Vit mas viti janë promovuar punët e mira që kanë ba dhe kjo është një dëshmi e pastër dhe e qartë e punës që ka mësuesi. Në këtë sallë kemi mësues që kanë vite të tëra kontribut në arsim dhe në duart e tyre kanë kaluar breza të tërë nxënësish që sot vazhdojnë të kontribuojnë në Shqipëri, po edhe përtej saj, në shumë fusha dhe në shumë veprimtari. Janë kolegët mësues që kemi këtu, me të cilët të qenët të barabartë në titull, na ngarkon me shumë përgjegjësi. Përgjegjësi për të rritur nivelin e seriozitetit në punë, profesionalizmit, si dhe për ta trashëguar këtë traditë edhe te brezat që vijnë pas. Të dashur kolegë, prindër dhe nxënës, asnjë mision nuk është i lehtë dhe nuk mund të jetë i suksesshëm nëse ne na, na mungon bashkëpunimi. Nëse mungon bashkëpunimi i këndeve të atij trekëndshit, shkollë, familje dhe nxënës.